pse të ndryshoj pëlqimin. Inesa do kafe. Nga Eno tek Kema. Është në emision Inesa. Po. Unë për kava, për anën ku mbo shumë, e ku ndru shumë, ka, në fillim ka shprej pëlqim për Vlorën, e ku mojtë mrena se ku më shprej. Kur orën mira, ka nejtë me miren, e ku mojtë edhe ato mrena. E ku ndru shumë, edhe ku mprit që ka më pëlqy, sëm ka pëlqy. Ka thonë harëm, jena morve shumë mirë, a jetën e vetën e temën, vjen mirë që jena kongë të bashkë, është një person shumë i mirë, edhe është tip që din me bo për vete. Edhe një mbush ato si njëre, është për një me... Rinesa, pëse se vazhdojnë lojën vetëm atë majlo? Ku këtë? Nëtës majlo. Po në vetëm. Okay. Për qëfar arsye e jetë? Pyetje tjetër? Shko. Lora? A se kishte njërë me mua? Pet, a je dashur me gjas? A dashuruar, ja. Arta, më bëma një pytje, së s'po të më shku për e vizionë. Vinis, vinis, për kënë ka më nëllë? Për të shpis. Për shpis? Po. Ta oza. Në i pytje më të aboti për këtë shpijes, apo? Për gjë? Ja, për qatë ushë, qatë ushë. Ajo i kseu për gjigje kësaj, po ti bëjë qatë ushë. Një pytje. Pytje dhe mesaj, o banë. Hajtë. Pytje. Pytje. Qka për atë dhe me thonë për këtira li të shodhë? Jo, qka për atë një? Se keni jetën për para, jeni e re. Tjetër pytje, Ardhan, se si me gatsh me më. Tjetër. Rines, kjo ishte një pytje. Nuk mund kalosh një pytje tjetër, pa ju përgjish një pytje. Pytje ishte shumë mësak. Shka për në reality show? Ate janë në reality show? Po. Ate ja për në reality show? Me kalu mirë. Jo se përgjish e vdesh. Shkër të rëshqip. Shka për kur dalësh me kjo? Me... Kur dalë për e këtuet, me ndryshu shumë onë të një atë qia për mirë. Edhe me luftu, para njerëzve, dhe më thonë, sënë e këmë posë jashtë shumë si kletë me nejtë para njerëzve, kur dalë që to me hekë, edhe me vazhdu të përë. A, me sajë, ishte. Shumë falim dhe që ishte të tuara, mund të ulleni... Mu, asë va bëndë pyetjen. Unë prende ulla për të më bëndë pyetjen. Ka që ishte emisioni për sot, të ndëruat të shikua, shifemi prapë, mos u mërzisni pozitivitet edhe... Pa që i kështë... Edhe mos u zini me gratë, se pa gratë, jetë nuk ka. Unë me shkru, një ati pa shkru. Që të më thonë kjo? Mare hapë ndoksë. Muy buscada es filia y me...